Shikoj, po përdorim një strategji normale, të goditjes me artileri masive dhe pastaj të avancimit të trupave me njësi të vogla, me duke marrë territore të vogla, pra duke ecur nga dal, jo duke ecur me hap të shpejt. Është një lloj strategjie e përdorur kryesisht njëfet strategji e përdorur gjatë luftës parë botërore, ku palët bombardonin njëra tjetrën masivisht me artileri toksore, ajrore dhe të gjitha llojet artilerive të tjera. Në këtë rast, të dyja palët po përdorin artilerin, pra të dyja parat janë barrikaduar, dhe por ukrainasët nuk kanë sasi armatimi të tillë që të përballen me artilerin ose të bëjnë një kundërgoditje të tillë kundër artilerisë ruse. Ashtu siç është thënë edhe nga vetë shefi i shtabit të ushtrisë ukrainase vjet 90 orë kur dha një intervistë, pra sasia e predhave që lëshon Ukraina është diku rreth 6 deri 7000 ditë, kurse sasia e predhave të artilerisë toksore që lëshon Rusia kundrejt forcave ukrainase shkon 35-40 mijë copë në ditë. Pra kemi një raport 1:5, e cila është i papërballueshëm në këtë rast. Dhe kjo është një metodë shumë efikase përdorur gjatë luftës parë botërore, pra ky lloj bombardimi masiv në një moment caktuar duke i dhënë hapësirë forcave të tua që të afrohen deri në farpikë dhe në momentin që ndalon ky bombardim. Atëherë këto forca, duke pasur një veprimshmëri të lartë taktike dhe përgatitje të lartë taktike, automatikisht për një kohë shumë të shkurtër, ata gjenden pranë logoreve ose pranë atyre pozicioneve të cilat janë bombarduar në atë moment duke i marrë ato. Dhe kjo ka sjellë edhe një humbje të madhe në radhët e ushtrisë ukrainase, për arsye se është goditje e indiskriminuar. Indiskriminuar. Po, ajo që ka bërë përshtypje në fakt, ka pasur luftime ajrore se shumë pak është përcjellë në media për luftime ajrore. Paktën dhe ju e specifikuat që është më shumë armatime, por... Jo, nuk ka pasur deri më sot luftime ajrore, është përdorur aviacioni nga të dyja palët, por nuk është përdorur për luftë ajrore, aviacioni është përdorur për të goditur objektiva toksor, pra është përdorur si lloj artilerie kundër objektiva toksor nga të dyja palët. Mund të ketë pasur 2 ose 3 raste të veçanta, pra në një vit 2 ose 3 raste që mund të kemi pasur një luftim ajror, ka qenë një 2 herë në fillim të luftës edhe pak nga shtatori, po pastaj nuk ka pasur më, pra nuk jemi në atë luftën ajrore të dy palëve që mund të ketë ndodhur gjatë luftës së dytë botërore ose gjatë luftës së parë botërore. Nuk kemi pasur këtë përplasje ajrore. Si e shikoni këtë luftë, si do vazhdoj, do i arrijë qëllimin Vladimir Putin? Shiko, pothuajse ja ka arritur qëllimin, kjo pra ato çfarë ata kanë vënë vetes për marrjen e këtyre rajoneve, pjesë më të madhe e këtyre rajoneve ata e kontrollojnë. Në rast se vazhdohet në këtë mënyrë, pra në rast se vazhdohet në këtë mënyrë, Ukraina nuk ka as kapacitete ushtarake, as kapacitete njerëzore dhe as kapacitete logjistike për të përballuar këtë ofensivë dhe aq më tepër për të rimarr kundër ofensivë që të rimarrë territoret ruse, duke qenë se aktualisht janë numerikisht pothuajse edhe më lart se sa ukrainasit, për arsye se kanë bërë një mobilizim e nisën në shtator për 300 mijë forcash. Kanë aftësi, kanë mundësi edhe në armatim, edhe në njerëz që të shkojnë deri aty ku e përcaktoi Putini që do të mrinë deri në pikën ku deri në kufit e këtyre rajoneve cilat ai ka aneksuar tashmë dhe i konsideron të vetat.